Surja, El Mesed, Mekase, 5 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Ju thafshin duart e bulehebit dhe u thaft në gjithë shka. Nuk do të ndimojnë atë as pasuria dhe as fitimet e tjera. A i me siguri do të hidhet në zjarin me flak të tërbuara. Po ashtu, edhe gruaja e ti që mbart drut e zjarit, në qafën e saj do të ketë një litar prej fijesh palme.